mirë se paret me i pas në xhep, paret e letrës dhe të hekrit. Pse me ma digjitalizu mu euron? Mos me pa hiq. As kusur me marr, as me dhon bakshish. Me m'dënu kushdo që arrin me prek tastën aty të kreditit tem financiar në off. Veç ta bo një klik. Off, finish. Ky digjitalizimi. Po thot, neve na duhet një qytetar i bindur ndaj urdhrave tona. Urdhrave! Dhe jo ligjeve. Urdhrave tona. Pra një Big Brother i madh nëpër qytete e pastaj edhe në tërë shtetin. E pastaj edhe në rajon. Pra, projekti i parë si shtet është Serbia edhe Shqipëria. Smart City nëpër qytete kanë fillu me u.